Bismillah rrahman rrahim Të ndëruar dhezër dhe motra Assalamu alaikum wa rahmatulloh Allahu në madhuruar e falendrojmë Vëtëm për ti në dimë dhe falë e kërkojmë Lavdatët bekimet Allahut Qofri bi Muhammedin alaihi salatu wa salam Bi faminet i shokët Dhe të gjitha që i në rrugën e tyre Dhe ndi në fund të kësaj bote Kim përmandur se njëri unjet në kësaj bote Balavachot me probleme nga më të ndryshmet Për e që shmë rëndësi është që ti kuptoni realisht problemet reale, ti kupton problemet e mëdha që janë pastaj burimi dhe shkaktari i problemeve të tjera. Janë disa probleme që duhet të miri me to seriozisht. Dhe këto probleme janë të ndërlidhura me raportin me Allahun te barekutaala. Do thot, për neve është jetësore, për neve është tetë rëndësishme, vendimtar e pa alternativë që të kemi raporte të mira me Zotin ton. Dhe për të ndërtuar raportet mira me Zotin ton, ne duhet të kemi parasysh dy gjëra. E para, çfarë na lidh me Zotin e kjo ka të bëjë me adhurimin, dhe e dyta, çfarë e rrezikon këtë lidhje me Zotin e ka të bëjë me mëkatet. Prandaj, mëkatimi është problemi i madh për njerin. Nëse po lemet e caktura këtë bëhet për shemb në pengojnë, nga shtudzimi begative të saktuara, në ndërprin lidhë me dikon që e dojmë, apo qëfar dhe problemi në shkaktoni në kësoj bote, pa dushim se gjitha këto janë të te dhe pasojat e këture probleme mund të riparohen. Mirë po, qëfar të themi për ato probleme të cilat rezikojnë lidhën tonë me Zotin, këputin, litarin që në lidhë me Zotin të bare këtala, probleme që në alargojnë nga lojë më nuar, e në duhet që të jemi afer ti, të jemi afër mëshirës së tij, të jemi afër faljes së tij, të jemi afër Allahu xhallahu ala me tëra që Allahu xhallahu ala i jap dhe amun ja të tij. Prandaj mëkatet janë problemi jonë më i madh. Kur flasim për mëkatet, patjetër duhet të flasim për armikun i cili i sjell të mëkatet, i cili i lehtëson këto mëkate, i cili i zbukuron këto mëkate, që njeriu të bie në tokë a i bën kur thëtë vërdushme, a i ka strategji, plane, të sëtë i shpalos për me të të ti të, të, të vërdushme, që njëriun të godet nga pozicionit e ti, e të bje në mëkat. Që kjo betej, mos të në favor të armikut, por të në favorin ton, Allahu të bare këtala ka dërgu për krahje, Në ka ndihmu Allah Gjallahu Ale me mendjen ton, me natishmërin ton. Na në ka ndihmu dhe na ka përkra Allah të vare kotala me shpal në tije, me shumë e shumë të tjera. Mi afton që na ka ndihmu Allah Gjallahu Gjallahu me falje. Në mund të bëjmë më kate, në mund të rëshqasim, por e godasim nga pozicioni i pendimit, Këthejmë të ka Allah të vare kotala dhe ne kështu nga njimë mi te. Diri këtu kemi ardhë dhe tash vërdojmë sot tutje. Për isë Allah Gjallahu ndihmon neve, në ka përkrahë Allah o Azogjel me mjetet e duhura, me armë të mjaftushme për të godit armikën tonë, një tash duhet shikujmë se si me e godit, nga cilat pozicionit duhet me e godit armikën, nga se huqia pozicionit realisht edhe zhvlerëson edhe armën. Armëja mund tjetë shumë efikase, shumë e fuqishme, shumë goditse, por në qështë nuk vendosë në pozicionit durë, nuk mund tjetë goditje efikase. Përëndaj, një armën e kemi Arma jonë është besimi jonë. Arma jonë është shpallë e Allah Gjallewala. Arma jonë është mendja jonë. është armë kundër shetanit. Mirë po, këto duhet vendosë në pozicionit e dura që nga ajë pozicion të godasëm. E cilë është pozicioni i kërkuar që një nga ajë pozicion të godasëm arimikun. Janë shumë të atëndruar vëzën dhe mozra. Mirë po, duhet të fokusohem në dy pre tyra. Si përgjigje goditjeve të shetan nga pozicionit e tij. Ka përmendu se shëjtani uh, të që në fund të fundit, në fund të fundit, të në godet një për dy pozicioneve. Cëtë në këtu dy pozicione? Pozicioni i parë është pozicioni i dyshimeve. Të të mbilt në dilema, dyshime, hamendje, caktuara, e kështë më radhë. E njëri ju, kur vëhën e dyshime, letë bje në më kate. Dhe pozicioni i dytë nga i cili shëton në godet, është pozicioni i epshit. Do më thonë, të që përmes mes epshit tonë në uh, shtyje dhe të më mëkatimit. Për këtë kemi folë në të kaluarën. Mirë, nëse kjo është e shëjtani, edhe këtu e në goditit të ti, nga kjo pozicion të të në godet, nga pozicion i dilemave, dhe nga pozicion i i uh, epsheve, nga cili pozicion duhet një të godosim atë. Ne rajta atë atë që mund të godasim, nëse a i mbetet, Allah o gjëllë u ala i ka garantuar mbetet dhe di gjykimit, po ne mund të godasim goditit e ti, ne mund të godasim për e ti, ne mund të godasim qytit e ti, që ato të zhbëhen, ato të eliminohen para se të arin të këne. Kjo është e të kështë kuptuat, kështë shvillot beteja. Ne duhet të kemi një sistem mbrojtës që realisht ti, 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 ti eliminan, ti rëdzën uh, uh, gjitha ato kushtimisht, po thëmë, raketa të dyshimit dhe raketa të epshit që shëjtani i deton këhni që ato të eliminon, ato të rëdzohen, të prishen, parës të prekin gjokësin ton, në statë për zemërën ton. Në Allah në të barë, këta në kam suha që të kërkojmë brojt në Allah të azo nga këtu të ju kur të prekin zemërën, nga së të është mos sitatë, të jetë e ledhi ju e svisu, fi i sudurin nësë, o Allah më mbrojnë nga keqe e cytive të djallit, i cili bëndë cyti në gjokësin tem, gjokësin si një, si një para roje, një para hyrje të këzemra. E në duhet që ti eliminojmë këtë goditje e në parit as të gjokësion, dhe sa parit të këne fare, si mund të ndodhë këtë ndërrua dhe zë dhe motra. Nëse thash, pozicionit e ti nga i godet janë pozicioni i dilemave dhe pozicioni i epshit, ne duhet ta godasim nga dy pozicionet të kundërta. Që ta zhbëjmë goditjen e ti dhe ta eliminojmë që nga nisma e këtyre goditjeve. E para është bindja. E para është bindja. Do të shejtani tenton që të mbjellë tek ne dilema, dyshime, të lojve të ndryshme. Dilema për shembull se Allahu nuk ndihmon që të ndijesh i vetmuar, e vetmuar, i braktisur. E kur të këput për Allah, gjele gjele u thëtë për shambull, që Allah të jekelu të Allah, së pa të ndihman, që ka për shambull, i e smut nuk për të shëran, po të bojnë patrësi, së të pat ndihman, edhe fillan më lëkun bindja, besimi, pa këtësisht, me dilema, nëse të lëkun nga pozicioni i besimit, atër të ka vendosë në pozicion të përstatë që më të goditë, të nxjerr nga istikamia, ku ti mbrohesh, të, të nxjerr në ميدan, e në ميدan do të godet lëshëm. Prandaj shejtani do të më nxjerr nga përmes dilemave. Goditem me bindje. Me bindje se Allahu xhallahu ala men dehman, sikur shumë ka premtuar dhe mënyrat e ndihmës së Allahut ndaj mia janë të shumta. Allahu i përgjigjet lutjes time dhe kur nuk kam dilem, nëse duhet dyshuar në dheqë, nuk dyshuar në përëmtim në Allahot, por dyshën e lutën time, a jam lutur si duhet, a lutja lutëja duhet, ma zvolën për përgjigje, e dinë Allah kur është kua për të përgjigjur, e këto jenë shpreje që të regojnë se ka bindje. Këto, këto jenë fjallët e fjallurit të bindjes, të një që ka bindje në Allah në të barë këtala, vënesa e përgjigjes, sprove e caktuar, apo situata e palakmushme, nuk jel besimi në besimin e lanë të barë këtë ala. Nuk jel kundin besimin në lanë të barë këtë ala. Kër shok të pejgamberit Alehi Salatu Zem, u rëthuan nga gjitha anët, nga fiset aleatët të korejshve, dhe ishe situatë të jetë të, të pështirë në luftën e hendekut, lufta e ahzabit, që një sure e bartë emën e kësaj betejë, se ishte betejë shumë e fështirë, do me thënëse, dhe vendimtara për pejgamberin Alehi Salatu Zem, Nga se asë një herë, e ishte me i me alat e tyre nuk ishin më afer. Dhe kur u rëthuan, dhe fiset hebrejen me dine, thyen marveshen, i të rëthuan, ata mbeten të goditur nga brendë dhe nga jashtë, të rezikuan nga gjdo pozicion, plus kësaj ishte situatë e fështirë ekonomike, nuk ishte, nuk ishin buk mungi, pejgamberi sasëm kështë e lidur, për barkën e ti gurë, që të sërëngën të barkën nga uria, për në situatë e fështirë, e përshua në këtë në kuranë, situatë e fështirë, erdhen, erdhen, në këtë kohë, që i zakonisht, hipokritat, ata të hamendurit, të pavendusrit, ta në ka përmtu i dërguar i jonë, se do të fitojmë, do të jemi i kështu, në ndihmën e lau, shiko gjendjen tonë, nuk po kemi mundësi të shkojmë fanë shpreje, dirim banjë të krymë nevojët rahatë, lemë dhe që më tepër, E qëfar ndodhi? Si reaguan besimtarët? Si reaguan besimtarët në këtë lajmë? Shiko si reaguan ata që kanë zemrët smura, ata që shejtani i kanë bush zemrët e tyre, dyshime, dilema. Si reaguan besimtarët? Hadha ma wa adhen Allahu wa Rasulu, wa sadak Allahu wa Rasulu, wa ma zadahum illa imanen wa teslima. Këtë ne ka përmëtu Allahu dhe pejgamberi. Kështu ne kanë kanë thonë ata? se armiqt do të luftojnë, do të vinë nga gjitha anët, në këtë edhim. Ragimi të tëre ishte, Allahu e thëtë gjithë mund të vërtetën, dhe të gori ti. Dhe kërë ragimi të tëre, Allahu e thëtë, ja u mbush i zamrat besim dhe për ulja e në nështrem. Për t'i i të thush, kështë Allahu ka thonë, që dunia e kosë Allahu ka thonë, më lëtë një përgjigjim, dhe ne jam i bindu këtë. Omeri, radiallahu ta'ala, në thonë të, unë nuk e barti galin e përgjigjës, nga se këtë zotë e kryet, a i ka përmtuar, unë kam gale duan, apo bëj dua si duat, më zvolë ka pëngesa, me smeje dhe ngrite së duas të kalau a zogjel, si kurse për shambull, e përmenda, formulimi i gabuar, do shta mëkatët e mija, do ushqimi haram, po ushqimi haram është pëngjes seriose për planimin lë utjeve. Pia haram, tesha haram, fitimi haram, Allah në ruajtë. Pandaj, besimtari din ku ta kërkon fajin, ku ta kërkon problemin, dhe në gjitha këto përpjekje për ta gjetur fajin dhe problemin kur në kurës, nuk e adreson këtë të gëzotit ti, nga se din se pe Allahot vetëm e mira vjen, kjo bindin e duhet. Bindja edhe kur të bën më katë, shetani vjen me, me, me mbush zamrën të ndë, dilema, ty Allahot fal, sa falë, sa gjinojnë e ke boti, sa të këshjet i ke boti, ty s'ta falë, zote. Po edhe me ta falë, tja petë bëngë gjinat tila. Vjen me shgënjim, vjen me dëkurajim, vjen me pesimizm. këtë e në dilema, a i cullmën nga kjo pozicion, godit nga pozicioni i bindje se Allah u ta falë, dhe Allah të ndihman me jetë stabil në rrugën e ti, nëse ti dënë. Kjo bindje, kjo bindje se Allah u në i falë më katët. O men jëgë firu dhunube, illa Allah. E kush i falë më katët, pas Allahut. Allah i falë më katët. Pa ne i kërkujmë nga Allahut në i falë më katët tona. Kërkim falja jote për më e bëra. Bindja se Allahut i falë më katët, në momentin kur ti pëndosh sinqeresht dhe i plëtson kur të pëndimit, bindja jote është goditja shëjtonit. Ti e godit. Edhe cytën që e ka njësë në dretim zamrës të ndë, për me mbush dilema se nuk ja vlenë më u pëndu, realisht e ke shkatrur në bazë atje. Andaj, për kronë që Allah në jep, të përdurim, të përdurim të godasim shetani nga këtu pozicione. A i vijë edhe më bush zemë në dilema për shambull, në shumë ro, në shumë fusha. Për që disa shambu për i silit në ruha dhe motra. Për shambull, vjen të qështja e fitimit, furnizimit mënyrën që shtipë dhe me punu, kërë s'kemi fitu. Ja, mënyrën që shtipë dhe me usilë, kështu s'mu me e dalë. Pa dalë pak djadë, pak majtë, nuk e dam pak pa haram, nuk e dam pak pa dalë jashtë a kufive, nuk mund është, në regullë ti po dënë halal, po nuk mund është. Edhe i fëllën me e lkun besimtarin, apo besimtarin, edhe në rujtë, me i fut dilemë, dhe normal, me këtë rogës po më delë, unë po baj, të ke fundit, pak për bëni dalje këto, korupcion, po njëri me qeve, po mi jepë të poros, me zërës pja marë, e kështë më rratë, a fa, këta me t'i arsjetu, e ta është atje, me t'i zbukuru këto punë, por qëllime është me fut dilema, e kur fut dilema të ti në zemër, i në pasaj letë bjenë haram, bjenë më katim, që kja është, të fut dilema që lehëcan më katimin, atërë, me godete me bindjen se Allahu te bareku te ala atë që ka bër haram nuk ka nuk ka dhën hapësir që njeriu të të bëhet rahat. Shikoni Allahu çka thot për kamatën. Yem haku Allahu riba o yurbi sadakat. Allahu jalla ka jikuar që kamata të jetë e pavlerë, e pa pabërëqetshme. E dikush mund të merë kamatë, por problemet që i shfaqen, pasiguria, humbja, humbja e shies së begatis, mirësia që i humb, shumë atë e përsa që i ka fituar, nëse ka fituar i qëka. Ande Allahu te barek o ala, jem haq, maq kësht, Allahu e djeg, mundësin për të përfitu nga kamata. O jurëbis sadekat, dërsa sadekan vënjen, ndimin reciproke me syuve, Allahu Gjallawala, e rrit, e je bereqet. Gotit nga këtë pozicion, veç me halal, s'ka ndryshe. S'ka ndryshe, absolutisht. E kur të shemë këtë bindje, me e lene dhe të manuar, zbrapsit nga kjo përpjekje. E shumë e shumë dhe tjera, të ndryruar, dhe zë dhe mbota. Të tonë, me, me, me fut dilema në zemën të tonë. Gotit me bindje, mirë për ta, godit me bindje, duhet dhije, duhet me lezu, duhet me dëgju, duhet me pytë, Do të me diskutu për të tema, që të marim dhjet të pastër, të pajisemi me informatat njëftushme të cilat, pastaj duke u përpunuar në zemrën ton, grita në nivellën e bindjes. Grita në nivellën e bindjes. Andaj neve në duhet bindje, se Allahu në ndihmon. Në duhet bindje, se Allahu të baraka wa ta'ala i përgjit ljudeve tona. Ne vëna duhet bindje se Allahu Gjellë Gjellalu hu i përnën pëndimet tona, i falë më kata tona. Ne duhet bindje se Allahu je ja bereqet në halal, se rruga e udhëzimit, rruga e duhur, është rruga dhe të lumëturis, gjdo përpjekje tjetër, me gjithë lumëturin, dikun tjetër, jashtë udhëzimit Allahot, është pjesë e kësaj dileme që njëri ju një lëkundet nga pozicioni i duhur. Në duhet kjo bindje. Kjo bindje për të kultivuar, thash, ka dije, informata. Për shka informata? Mas pari duhet të njësh Allah në zogjel. Njuhja për zotit. Nuk po thamë që të njëjmë Allah njohje profesionale. Për shumë me ditë emna të Allahot me spjegime, me argumente. Jo, kështu nga se. Pa dushim, kjo nuk është e mundës për të gjithë. Mirë po, të ledzojmë, të ledzojmë, uh, pse ju në bazat Për emna të Allahot, ka libra, shpërthyra sot gjuhën shqipe alhamdulillah ka legjërata lexon për emra për shemb ose do të jetë emri i gjithë mësuesh i gjithë dijshëm i gjithë fuqishëm ai që pranon pendim e kështu me radhë emrat e Allahut te barekuta ala sa mati për lexon për Allahun mushët zemra bindje e kjo bindje që të vijë nga njohja e Allahut le wala është forca goditëse, është pozicioni i duhet nga i cili godetë shëjtonim. Bindja për përpëmtim në Allah të sa so përëmtime Allah ka thënë kuran. ka përëmtu se spërblyk, ka me të ka përëmtu se ka me të dihmu, ka përëmtu Allah u gjellua se ka me të afal, ka përëmtu. Këto përëmtime, sa so ma te për i nje, sa so ma te për i mediton, sa so ma te për i fut në zemrën tënde, ato shënë në bindje, sa so ma të bindu në e Allahut, më rezistent, ka që gjithdo godijet e shëjtanit, Allahut në ndihmoft. Pandaj, Kjo është pozicioni i rëndësishëm, pozicioni i bindjes që të godasim, që të godasim për pjeket e shejtanit për nbil dilemat që aktua në zemrën tonë. Të godasim në nga pozicioni i bindjes, pasi që ajna godet nga pozicioni i dilemës i dyshimit. Dhe të mbushim armatimin nga i cili godasim shejtanin nga kjo pozicioni i bindjes, me dhije, për Allahun, me dhije për fejnë Allahot, me dhije për, për përmtimin Allahot, me lexim për Muhamedit sallallahu alajhi sallam, të dhrua Allahu zotë mëto. Lexoni biografinë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Lexoni që të shihni praktikisht mëshirën e Allahut, fuqinë e Allahut, bujarinë e Allahut nga jeta e Muhamedit sallallahu alajhi sallam, Nga sa ai dërguar mshirë për botrat, të shikoni çfarë begatie Allahu na dhuroi me Muhamedit sallallahu alajhi sallam, Me këtë çto të bindje pastaj, dhe sa so më mat të bindur, më të fuqishëm, më stabil, më godetës, kundër armikut ton. Ky është pozicioni i parë që desha të lasat për të. Është edhe pozicioni i dytë nga që duhet goditur kur ajt na godet pastaj nga pozicioni i epshit. Kur na godet nga pozicioni i dilemave, godasim nga pozicioni i bindjes. Kur na godet nga pozicioni i epshit, do të lasim nga cili pozicion me godit. Allahu na ruaj nga goditët e shejtanit. Na mundsoft Allahu te barekuta që ato godit mos arrin fare tek ne, por të, të eliminojnë para se të rinë të këne, që të godasim me bindje, me dituri, edhe të duke lezuar, edhe duke pyjtë njështë të dishëm, që të nëmsojnë kush është Allahu, që është feja Allahut, të nëmsojnë njështë të dishëm për të Allahut, për Muhammedin sallallahu sallam, kështu e bashk, edhe vetë duke lezuar, por edhe duke pyjtë dhe duke dëgjuar, të mbushim zemër të në bindje, e cilë realisht është goditja ma mirë për gjithë të tendinë gjaldzore, për mbjell dileme e dushimin e zemrën ton, pastaj nëse mbjellin, në katët pastaj janë let, let të arrishme dhe të dhetik, qenja jonë, zemrë jonë, syrë jonë, e kështu, e Kjo ishte për pozën e parë, dërsa për dytën, si kur që përmenda, në takim në arshëm, Zoti i ruajt nga shëri i shëjtanit, edhe nga shëri i gjithë armejgjve tjerë që nuk o aduan të mirem as juve, e as familjeve, e as dërshamire të juaj. Salamu aleikum.